Zoti Berami, si e vlerësoni këtë që ndodhi sot në Kuvendin e Kosovës, ndërprerjen e seancës konstitutive, kërkesën që të ketë afat shtesë për çështjen e presidentit? Po, kushtem me ty e kemi bisedu disa herë, gjithçka e parashikueshme, e kemi thënë edhe në studion tënde disa herë që Zoti Kurti synon sa më shumë krizë, sa më shumë kaos, sa më shumë anarki, aty është habitati ku ai dëshiron të qëndrojë dhe të rritet, dhe këto interpretimet dhe ngarandja e përfaqësuesve televizive të vendosen në përsëritje televizive është edhe një lloj paniku, sepse ata kanë parë që nuk mund t'u ashesin qytetarët për herë të katër rënën e njëjtë. Do të thotë kjo përpjekje për të shitë rënën 3-4 herë është edhe një dëshmi e gjallë që lëvizja vetëvendosje dhe Albin Kurti janë të bindur që qytetarët e Republikës Kosovës janë analfabet funksional. Kjo është bindja e tyre, kjo është botë kuptimi i tyre, sepse nuk ka shpjegim insistimi me shit të njëjtën rënë identike në 3 palë zgjedhje dhe tash në 4 palë zgjedhje. Nuk ka kuptim që Kosova të udhëhiqet edhe me tutje nga doktrina slave dhe serbe për fajsimin e tjerëve, për mos me marrë kur përgjegjësi, për mos me marrë kur faj, edhe për me festu edhe ditë më të errta në të cilat po kalon Republika e Kosovës, sepse ne jemi në prag të anarkisë. Kosova dhe Republika e Kosovës deri në orën 12. Por no? Akuzave të tilla besoj që i besoni edhe ju vetë, apo jo? Doktrinat e tilla që ekzistuan. E di kushtrem që e ki vështirë ndoshta temi u besu, por qytetarët e Kosovës tashmë e kanë kuptuar. Qysh është e mundur që qysh menjëherë mas zgjedhjeve të para, këtij cikli të parë të zgjedhjeve, ne kemi thënë që Zoti Kurti do të na çojë sërish në zgjedhje, ju prap keni thënë ti personalisht cila është oferta, a keni shkuar takim, a do të shkoni në takim, a bët këtë, a bët atë. Dhe ne të kemi thënë kushtrem ky synon me shkuar në zgjedhje, kupton ti? E njëjtë reagim e ke pas edhe atëherë. Por njëjtë reagim ke kia edhe sot. Qëndrimi juaj është në pozitë, apo jo? Dëgjoj, unë nuk jam këtu me të bind ty, ti tashmë ke marr rrugë je i bindun, unë nuk jam këtu me të bind ty, unë jam këtu me komuniku me qytetarët e Republikës Kosovës, falenderoj për ftesën edhe mundësinë që ma ka dhënë që ma jep çdo herë, dhe qytetarët e Republikës së Kosovës e kanë parë, kjo është një deja vu që po ndodh Kosovës, po me përmasa shumë më të rrezikshme, sepse në orën 12 nesër kalon afati i kushtetueshës, afati i ligjeve, afati i ekzistimit të shtetit të Republikës së Kosovës.